personazh që u shfaq gjatë ndeshjes së futbollit Serbi-Shqipëri të vitit 2014 quhet Ivan Bogdanov. Ai priu një grup i tifozësh të cilët hynë thuajse të pashqetësuar në fushën e lojës, menjëherë pasi në të zbriti droni. Bogdanov kërcënoi dukshëm lojtarët shqiptar. Ai është i vetmi që shfaqet fare hapur, ndryshe nga tifozët e tjerë, që përdorin bluza, shall apo kapuç për të mbuluar fytyrën e tyre. Në fakt, Bogdanov nuk ishte i panjohur në situata të tilla. Edhe më herët në vitin 2010, ai ishte protagonisti i prishjes së ndeshjes mes Italisë dhe Serbisë, kur jo vetëm nxiti kore ekstreme, nacionaliste anti-shqiptare, por dogji edhe flamurin shqiptar në stadiumin e Gjenovas. Ivan Bogdanov ka një CV shumë të pasur në këtë pikë, por nuk është ai qëllimi i këtij dokumentari, përkundrazi. Bogdanov është vetëm një nga fijet që lidh një rrjet shumë të dendur të botës ekstremiste nacionaliste në Serbi me futbollin, krimin e organizuar dhe politikën në rangjet më të larta. Do të hyjmë në këtë botë të errët për zbuluar se si kultivohet jo vetëm fryma anti-shqiptare, por edhe ajo anti-perëndimore. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Në vitin 2008, kur Kosova shpalli pavarësinë, në Beograd u zhvilluan protesta të mëdha. Madje ekstremistët nacionalist serb sulmuan edhe ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe disa përfaqësi të tjera diplomatike. Siç u verifikua më vonë, një rol thelbësor në këto sulme patën huliganët e futbollit, ku me semrave të shumt, si një ndër drejtuesit e tyre kryesor, u identifikua nga mediat, pikërisht Ivan Bogdanov, i njëjti që u shfaq në Itali në 2010-ën dhe në ndeshjen Serbi-Shqipëri në 2014-ën. Në fakt, futbollin këto grupe e kanë një lloj mbulese për objektiva më të mëdha, më të rëndësishme. Synimi kryesor është ruajtja dhe përhapja e nacionalizmit ekstrem, por jo vetëm kaq. Dhe pikërisht nga këtu do të fillojë kërkimi ynë për të hyrë më në thellësi të këtij organizimi. Tifogrupi i ekipit të Partizanit të Beogradit është njohur historikisht me emrin Grobar, por në vitin 2013 kemi krijimin e një nëngrupi të ri, apo ripakzim me një emër tjetër, Janiçari, Jeniçerët. Ky emërtim lidhet me një sit elit të krijuar kryesisht me djem nga Ballkani, të marrë nga familjet e krishtera gjatë periudhës së perandorisë osmane. Jeniçerët si tifogrup lindën në një moment të veçantë në Serbi, kur në pushtet ngjitej me shpejtësi Aleksandar Vučić. Kjo tifozëri e tyre quhet Jeniçerët, në emrin e parë merr Jeniçerët dhe krijohet në vitin 2013 dhe po të kemi parasysh që Partia Progresiste e Vučićit lind në 2012-ën, fillon marrjen e pushtetit. 2013-a e Jeniçerëve hesin në mënyrë progresive me njëra tjetrën. Domethënë rritja e partisë dhe rritja e grupit Jeniçerëve ndodh në mënyrë paralele. Nga Jeniçerët krijohet një tjetër nëngrup i tifozave të Partizanit të Beogradit, i quajtur Princip. Edhe ky emërtim ka një prapavi historike. Ai vjen nga Gavrilo Princip, antar i shoqatës ultranacionaliste serbe, Dora e Zezë, që në vitin 1914 vrau në Sarajev arqidukën Franz Ferdinand, duke dhënë udhë kështu luftës së parë botërore. Pra të gjitha grupet që në fakt janë banda të vërteta, ka një lidhje të qartë me nacionalizmin ekstrem. Fakt ky që dëshmohet në mënyrë të vazhdueshme. Madje shkon shumë më tej. Kështu që bandat janë të përdorura për qëllime politike, për qëllime ekonomike, për qëllime të kontrollit dhe të trafiqeve të zeza që ndodhin dhe kontrollit të rrymave politike brenda vetë vendit apo të vendeve të cilat duan të interferojnë. Ajo që i bën më të rrezikshme këto banda është lidhja e tyre drejt për drejt
me rangjet më të larta të pushtetit në Serbi. Dhe nuk po flasim për hipoteza, sepse janë vetë gazetarët serb të cilët kanë sjellë prova për diçka të tillë. Bojana Pavlović është gazetare e KRIK, rrjeti të raportimit të krimit dhe korrupsionit në Serbi. Në 10 qershorin e vitit 2020, ajo mori një informacion të rëndësishëm. Në njërin nga kafet e Beogradit, ndodhej djali i presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, në shoqërinë e një personazhi të njohur të botës së errët. Gazetarja realizoi një fotografi, të cilën e dërgoi në redaksinë e saj dhe u largua. Por vetëm disa dhjetra metra më tej, ajo u ndalua nga 3 burra, të cilët u paraqiten si punonjës policie. Unë ndalova sepse ata mu paraqitën si polic dhe më kërkuan menjëherë të fshija fotografin që kisha bërë. Ata më thanë se ajo fotografi mund të më shkaktonte probleme. Më pas edhe disa burra u bashkuan me policët. Njëri prej tyre ma rëmbeu telefonin nga dora. Sigurisht kërkova ndihmë që të më kthenin telefonin. Më pas Aleksandar Videović dhe një djalë tjetër që ishte ulur me djalin e presidentit Vučić, dolën nga kafeneja dhe mu drejtuan direkt duke më thënë se më njohin nga një gjyq që unë kam ndjekur. Ma kthyen telefonin dhe u larguan. Ovi ljudi koji se predstavili kao policija su bili otišli. Por përse kjo fotografi ishte kaq e rëndësishme, sa të shkaktonte reagimin e tyre? Kush ishin personazhet që po ndiqnin një ndeshje futbolli në shoqërinë e Danilo Vučić, djali i Aleksandar Vučić? Aleksandar Vidojević është pjesëtar i grupit të jeniçerëve të Partizanit të Beogradit dhe sipas KRIK, i përket botës së kriminalitetit, jo vetëm në Serbi, por edhe në Maltëzi, ku renditet si pjesëtar i një klani të fuqishëm kriminal, i cili ka lidhje të forta me këto grupe huliganësh të futbollit. Pa mi smo od 2016. negde počeli da se bavimo zapravo ovom kriminalnom grupom i mi smo... Sigurisht që ata nuk janë vetëm një grup tifozësh. Ata janë gjithashtu një grup kriminal dhe antarë të ndryshëm akuzoheshin për vepra të ndryshme penale, nga sjelljet e dhunshme në vrasje, tentativë për vrasje, përleshje, plagosje. Janë të përfshirë në trafikun e drogës dhe në punët e sigurisë në Beograd. Ata siguruan klubet dhe kafenet më të mira për një periudhë të gjatë. Kjo është arsyeja që fotografia e Vidojević dhe djalit të Vučić u kërkua të zhdukej. Në fakt lidhja mes tyre është dëshmuar nga gazetarët në Serbi, edhe disa herë të tjera, përmes fotografive, siç është ajo e botrorit të vitit 2018, ku në ndeshjen mes Serbisë dhe Kostarikës, ata shfaqen bashkë në stadium, e po kështu, edhe në një lokal nate, disa kohë më pas. Fakte dëshmojnë se këto klane veçnëzitje së frymës anti-shqiptare, anti-bosnjake e anti-kroate janë pjesë e një rrjeti të dendur që përfshin krimin e organizuar. Sigurisht nuk është një lidhje kaq e thjeshtë për t'u identifikuar. Për ta bërë diçka tillë, duhet të kthehemi sërish në vitin 2013, kur u themelua grupi ultranacionalist i jeniçerëve. Kreu i pari i grupit të jeniçerëve në vitin 2013, kur ata u krijuan, ishte Aleksandar Stanković, i cili rendiste në dosin e tij një listë të gjatë rekordesh kriminale, nga kërcënimet, torturat, armbajtja dhe trafikimi i narkotikëve. Veç të tjerash, ai identifikohej nga KRIK, rrjeti i raportimit të krimit dhe korrupsionit, si pjesëtar i klanit mafios Kavaç në Maltëzi. Mediat kanë mundur të verifikojnë lidhjen e tij, jo vetëm me figurat të njohura të policisë serbe, por edhe politikanëve të lartë në Serbi. Më duhet t'ju kujtoj se nuk bëhet fjalë për tifoz të thjeshtë, por bëhet fjalë për njerëz që akuzohen për krime të tmerrshme. Njerëz janë vrarë, gjymtuar, janë djegur dhe e varrosur më pas. Persona të tillë kanë pasur lidhje me pjesëtar të policisë, gjë e cila është pjesërisht e dëshmuar, pasi disa inspektor janë duke u hetuar për këtë bashkëpunim. Mund të themi se ka patur një lidhje të ngushtë me shërbimet e sigurisë. Posle ubistva Aleksandra Stankovića, on je bio zapravo vođa ove kriminalne grupe. Ajo që dim është se Aleksandar Stanković ka qenë drejtuesi i këtij grupi të Partizanit të Beogradit, por përveç kësaj ka qenë i përfshirë edhe në punët e sigurimit.
Antarë të grupit janë akuzuar për vepra të ndryshme kriminale, nga dhuna e deri në vrasje e mbetur në tentativë. Ishte një lloj përzierje apo kombinimi mes tifozëve dhe antarëve të grupeve kriminale. Aleksandar Stanković e udhëhoqi atë grup. Mes lidhjeve të dëshmuara në rangje të larta, të kreut të parë të jeniçerëve, Aleksandar Stanković është ajo me Novak Nedić, sekretari i përgjithshëm i qeverisë së Serbisë, gjatë kohës kur kryeministër ishte Aleksandar Vučić. Ono što takođe informacije do kojih smo došli jeste da je generalni sekretar vlade Novak Nedić Ka disa tregues se Novak Nedić ishte i afërt me antarët e këtij grupi kriminal. Pra edhe ky grup u rrit fal lidhjeve të tij. Lidhjeve të shumta si në shtet ashtu edhe në polici. Ndërsa në krye të policisë ishte Nebojša Stefanović, i cili deri në një moment ishte njeri i besuar i Aleksandar Vučić. Krimi nuk mund të funksiononte pa këtë lidhje. Këto janë të dhëna të publikuara në disa media në Serbi. Madje është konfirmuar nga disa burime se Nedić e Stanković kanë përdorur edhe poligon të ushtrisë serbe për të bërë së bashku qitje. Aleksandar Stanković, kreu i parë i jeniçerëve të Partizanit të Beogradit, vritet në tetorin e vitit 2016 në një ekzekutim brutal që dukshëm ka lidhje me botën e krimit të organizuar. Ky rrjet jo pak i ngatruar mes grupeve nacionaliste, krimit të organizuar dhe politikës nuk është i panjohur në Serbi dhe nuk e ka fillesën në periudhën kur hipi në pushtet Aleksandar Vučić. Rrënjtë e tij duhen kërkuar shumë herët, por në formë tjetër ata nisën të përdoren qartazi në periudhën e Slobodan Milošević. Pra, fillesat janë atë kohë, sot është vetëm vazhdimi. Historiku i tifozërive është shumë i rëndësishëm, janë shumë të rëndësishëm këto grupe, dhe ky ka qenë e rëndësishme që në kohën e mbretërisë jugosllavisë. Fillohet pastaj historiku i tyre me periudhën e Titos. Tito jo mundohet të bashkojë në një mënyrë unitare grupet, republikat e ndryshme që kishte, pikërisht duke përdorur tifozërinë. Fillon rritja e tyre e ultrave, e huliganëve, dhe ku fillon dhe përdorimi më tepër i kësaj terminologjie, fillon në mesin e viteve 80. Mendohet që, do me thënë, ajo që kthehet në një vizë ndarse midis asaj që ishte ish Jugosllavia dhe fillimit të luftrave në Jugosllavi është pikërisht një ndeshje futbolli e cila nuk arriti të kryhet, por që duhej të kryheshe në stadiumin Maksimin të Zagrebit, ku duhet të lozte ylli i kuq i Beogradit me Dinamon e Zagrebit. Në mesin e viteve 80, Slobodan Milošević, gjendur përballë një presioni që sa vinte e rritej në raport me republikat e tjera, nisi të zbatonte politikat e tij nacionaliste ekstreme në Kosovë, Kroaci e Bosnje. Pikërisht në këto kushte, në 13 majin e vitit 1990, në Zagreb, zbritën në fushën e lojës dy ekipet më të forta të Jugosllavisë së kohës, kroatët e Dinamos së Zagrebit dhe serbët e yllit të kuq të Beogradit. Kjo ndeshje kishte pak ose as pak lidhje me futbollin. Në Kroaci, në pushtet po vinte Franjo Tudjman, i cili kërkonte ndryshime të forta në Jugosllavi, kundër të cilave ishte Slobodan Milošević. Dhe të gjitha këto kundështi midis kroatëve dhe serbëve u shfaqën në mënyrë të dhunshme në këtë ndeshje. Grupet e tifozërisë sigurisht që nuk janë ato që sjellin luftën, por është ajo që italianët thonë është pika që del nga vazoja, do me thënë mund të jetë shkaku nga e cila mund të fillojë lufta. Në këtë ndeshje Slobodan Milošević dërgoi në Zagreb 3000 tifozë të yllit të kuq të Beogradit, që asë kohe drejtoheshin nga Zeljko Raznatović, apo ai që u njoh gjatë luftrave në ish Jugosllavi si një ndër kriminalët më gjakatar, Arkani. Pas provokimeve të forta të tifozërisë serbe dhe policisë së përbërë në mas nga serb, ndeshja mori përmasat e një konflikti fizik masiv, ku përfshin edhe futbollistët e të dy skuadrave. Në krye të gjithë përplasjeve,
që shkaktuan dhjetra të plagosur, qëndronte Arkani, njeriu i afërt i Miloševićit. Është një fëmijë që në moshën 12 vjeçare arrestohet për herë të parë për akte vandalizmi. Babai i tij, i cili deshte ta rregullonte në një farë mënyrë, ishte general në ish Jugosllavi, e fut në ushtri dhe e lidh në ambientet ushtarake në mënyrë që ai të heci të përparoj. Shërbimet sekrete serbe e përdorin dhe e përdorin në një mënyrë të veçantë. Nuk e përdorin duke e futur në ushtri, po e përdorin duke e stërvitur si vrasës me porosi. Në dokumenta qartësohet se Arkan nuk kishte ndonjë lidhje të veçantë me futbollin, por bëhet pjesë e tij kur kupton ndikimin që ka mbi masat e thjeshta të njerëzve. Ai vendoset në krye të ultrasve të yllit të kuq të Beogradit, prej të cilëve krijon edhe grupin paramilitar famkeq, Tigrat e Arkanit, të cilët akuzohen për krime të shumta e të tmerrshme gjatë luftrave në Kroaci, Bosnjë dhe Kosovë. Pra e gjithë historia e përdorimit të këtyre grupeve për qëllime ultranacionaliste, ekstreme, nga shteti serb, nën petkun e futbollit ka nisur që në mesin e viteve 80. Është një lidhje që pavarësisht ndryshimit dhe përshtatjes ka mbetur thuajse njëjtë edhe sot. Si thamë më sipër, në vitin 2016, drejtuesi i jeniçerëve Aleksandar Stanković u ekzekutua në një atentat për larje hesapesh në Beograd. Vendin e tij në krye të këtij grupimi të Partizanit të Beogradit e mori Veliko Belivuk, i njohur me pseudonimin Ujku i Bardh, një tjetër personazh i botës së nëndeshme me lidhje të forta në shtetin serb. Aleksandar Stanković ka qenë bashkëpunëtori më i afërt i Veliko Belivuk, Ujkut. Ai edhe më parë ka qenë i akuzuar dhe dënuar për vepra të ndryshme kriminale, për sherre, të shtëna me armë zjarri, plagosje, kërcënime e me radhë. Ai madje në vitet 2018-2019 u akuzua për vrasje, por u shpalli pafajshëm përmes një procedure të diskutueshme me shkelje të shumta dhe prova të diskredituara që çuan në lirimin e tij. Gjërat kanë ardhur deri në pikën që antarët e këtij grupi nuk mund t'i quash më tifoz, por një organizat kriminale. Janë një organizat kriminale që akuzohen për 10 krime dhe jo të çdolojshme, por nga ato më monstruozet që as Mali i Zi, as Serbia dhe as vendet e rajonit nuk i mbajnë mend. Veliko Belivuk, zurivendin e Aleksandar Stanković, një vazhdimsi që nuk ndryshoi asgjë në mënyrën e funksionimit të jeniçerëve. Madje, shfaqjet e tyre ultranacionaliste në stadiume e mjedise publike u bën edhe më të shpeshta. Në botrorin e vitit 2018, të mbajtur në Rusi, shumë tifoz serb u shfaqën në stadiume me bluza kumbanin të stampuar portretin e Ratko Mladić, një kriminal lufte, përgjegjës për masakrat gjakatare në Srebrenicë, së bashku me Arkanin, ku mbetën të vrarë mbi 8.000 bosnjak. Pika maksimale e këtij ekstremizmi u shpreh haptazi në stadium gjatë ndeshjes Serbi-Zvicër, ku thirrjet anti-shqiptare, deri në kore që kërkonin vrasjen e tyre, morën përgjigjen e 2 djemve shqiptarë të kombëtares zvicerane, Xhakës e Shaqirit. Tjetër shqipoj, 2 të tilla, 2-1, për mbys Zvicra në një moment. Pra, këto banda përdoren në disa forma. Përdoren për të çuar përpara agjenda politike, që është gjëra shumë e rëndësishme. Nga një herë mund të jenë me opozitarët, nga një herë mund të jenë me qeverinë, sepse ndryshojnë pozicionet e tyre. Përdoren për të krijuar kontroll të bandave midis asaj që ndodh në vende të ndryshme. Përdoren në këtë rast për të interferuar, për të ndërhyrë në politikën e brendshme të Malit të Zi. Të dhënat për përfshirjen e këtyre grupeve në aksione ekstreme për të krijuar destabilitet në Mal të Zi dhe Kosovë
janë fare të qarta, madje të faktuara. Jeni njohur me grushtin e shtetit që do të ndodhte sipas prokurorisë malazeze në 16 tetor të vitit 2016 dhe që Belivuk do ta drejtonte atë grup, do të merrte pjesë në të. Belivuk pretendoi se ati u kërkua të ishte aktor i këtij grushti shteti gjatë zgjedhjeve parlamentare në Mal të Zi. Është interesante që askush nuk është marrë ndonjëherë me deklaratën e tij apo nuk ka hetuar nëse është e vërtet kështu apo jo. 14 persona shpallën fajtor nga gjykata e Podgoricës në akuzën e tentativës për grusht shteti në Mal të Zi. Sipas hetimit, grupi i përbër nga 2 rus, 3 malazez dhe 9 shtetas të Serbisë synonte vendosjen në krye të një qeverie pro-ruse dhe bllokimin e antarësimit në NATO të Malit të Zi. Sipas të dhënave të KRIK, krerët e grupit të Jeniçerëve ruanin një lidhje të fortë me një klan të fuqishëm kriminal, me qendër në Kotor të Malit të Zi. Në këtë qytet, prej vitesh është zhvilluar një përballje përgjakshme për kontrollin e rrugëve të drogës mes 2 grupeve, që dikur kanë qenë një i vetëm, Skaljari dhe Kavaç. Pjesë e këtij grupi të dytë, Kavaç, sipas mediave në Serbi dhe Mal të Zi, kanë qenë disa ndër krerët e Jeniçerëve, mes të cilëve Stanković, i vrarë në 2016, Veliko Belivuk dhe Aleksandar Vidojević, i cili është shfaqur në fotografi me djalin e presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić. Madje sipas gazetarëve, kjo lidhje e Jeniçerëve me klanin Kavaç është pasqyruar edhe në aksionet selektive dhe të njëanshme që ka ndërmarrë policia serbe, duke goditur vetëm njërin krah. Brenda 5 apo 6 viteve nga ardhja në pushtet e Aleksandar Vučić, grupi Kavaç vetëm u forcua. Ajo që ishte e dukshme është se policia arrestoi vetëm antar të klanit rival të tyre, të quajtur Skaljar. Ata të klanit Kavaç ishin të lirë dhe u shmangën drejtësisë. Këto grupe ekstremiste, kriminale, pra janë pikërisht ato grupe që kanë dhe degëzimet e tyre të shtrira edhe në Kosovë dhe janë pikërisht të grupe që vazhdimisht bëjnë incidente, sidomos në veriun e Republikës të Kosovës, por edhe në komuna tjera me Sërbë si që janë Graçanica, Artona dhe së fundmi një incident që ishte në komunën e Shtërpcës. Sipas një dëshmie të sjellë nga KRIK në 2022, pretendohet se politikani serb Oliver Ivanović është vrarë në provicë të veriut në Kosovë nga Belivuk dhe klani i Jeniçerëve, ku përfshihen bashkëpunëtorët Milan Radojčić e Zvenko Veselinović, 2 drejtuesit e dëshmuar të trafiqeve dhe grupeve radikale në veri të Kosovës dhe të lidhur qartazi me Beogradin zyrtar. Shteti serb i hodhi poshtë deklaratat e publikuara në KRIK, por askush nuk mund të thotë në formë të provuar nëse ato ishin apo jo të vërteta. Shikoni sa prezent janë këta njerëz në media. Kanë vëmendje të plot mediatike. Policia bën siguri arreston, vetëm kur u duhet për publicitet. E keni parë, ato grupe huliganësh radikale kanë ardhur në kufi me Serbisë dhe Kosovës. Mendoni se kanë ardhur rastësisht? A mendoni se policia nuk ka patur mundësi t'i ndaloj gjatë udhëtimit drejt kufirit Kosovës? Kjo do thotë se ka një ndarje dhe një lidhje të thellë mes Aleksandar Vučić dhe këtyre organizatave kriminale. Natyrisht është e qartë që këto grupe janë të lidhura ngushtë me shtetin e Serbisë dhe tashmë kjo është fare e qartë dhe e dëshmuar edhe nga gjetjet në teren. Në Serbi është forcuar ndikimi rus, i lidhur me grupet radikale. Ata nuk hezitojnë të kërcënojnë qytetarët, politikanët, por faktori kryesor që ka dhënë këtë pozitë është qeveria e Republikës së Serbisë. Ajo bashkëpunon me ta. Të gjitha operacionet e pastrimit të parave kalojnë përmes Veselinović dhe Radojčić. Radojčić dhe Veselinović, të dy të renditur në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara dhe të identifikuar si organizator kryesor në vendosjen e barikadave në veri të Kosovës, kanë bashkëpunuar në vazhdimsi me krerët e Jeniçerëve. Natyrshëm projektet e tyre nuk kanë qenë individuale, por të koordinuara nga lart, siç ka pranuar edhe vet Belivuk. I bëj thirrje Bashkimit Evropian dhe administratës amerikane sigurisht. Ju lutem kushtojeni vëmendje se si këto grupe kanë ndikim në Kosovë
dhe për çfarë po përgatiten dhe për çfarë janë të gatshëm. Unë kam informacione se kam mjaft grupe të armatosura, të cilat duan të krijojnë destabilitet në Kosovë. Te huliganske i radikalne grupe čak došli na granicu između Kosova i Srbije. Nëse Rusia pushton Ukrainën, Vučić do t'i përdorë këto grupe radikale, natyrisht me ndihmën e Putinit, për të shkaktuar gjithmonë një situatë të paqëndrueshme në Kosovë, që paqja të mos vijë asnjëherë. Në vitin 2021, Veliko Belivuk, kreu i Jeniçerëve u arrestua në akuza të shumta për vrasje, rrëmbim, gjobvënie, trafik lëndësh narkotike e kështu me radhë. Po kështu edhe disa pjesëtar të Jeniçerëve. Hetimet nxorën në pa edhe një zyrtare të lartë të qeverisë serbe, Diana Hrkalovic, e cila më parë mbante pozicionin e zëvendës ministres së brendshme, e më pas sekretare e shtetit në këtë ministri. Mbi të bie një sër akuzash që lidhen të gjitha sipas Balkan Insight me të njëjtin rrjet të Jeniçerëve dhe liderëve të saj, Aleksandar Stanković i vrarë dhe Veliko Belivuk i arrestuar. Ne možemo da tvrdimo da je Vučić direktno, dakle, imao... Ne nuk mund të pretendojmë se Vučić ka pasur kontakte të drejtë për drejta me Belivuk. Për këtë nuk kemi prova, por ajo është pohuar nga vetë ujku i bardhë. Ai ka theksuar kur ul në bankën e të akuzuarve se ka marrë pjesë në vepra kriminale dhe se ka kryer një lloj shërbimi për shtetin, dhe janë gjëra që prokuroria nuk i ka hetuar fare. Kur flasim për këto grupe tifozësh dhe zotin Vučić, ajo që u shfaq në publik si informacion që nuk është vërtetuar dhe hetuar edhe sot e kësaj dite, është deklarata e Veliko Belivuk, të cilën e dha pas arrestimit, ku pretendonte se kishte kontakte me disa persona të lartë nga qeveria e Serbisë, madje edhe lidhje që çonin deri tek vetë Vučić. Do ndonjëherë që edhe këto organizata ndryshojnë emrin, por siç e thika më lart, funksioni i tyre është pikërisht i njëjtë, pra mund të quhen dhe si të themi struktura jo zyrtare të cilat janë në shërbim të shtetit serb, por dhe në shërbim të organizatave me interesa të përfitimeve të jashtëligjshme kriminale që shtirën e tyre kanë pothuajse në të gjithë Ballkanin perëndimor. A ishin këto arrestime të realizuara për të goditur klanet kriminale, apo thjesht për të prerë fije të një aktiviteti që tashmë ishte bërë shumë i dukshëm në lidhjet e tij me shtetin? Unë do të thosha se Vučić ka ushtruar ndikimin e tij mbi ta. Ata janë vetëm duke kryer urdhra. Ekziston mundësia që në një moment ato grupe radikale për të cilat nuk kam dyshim se janë në ndikim të Vojislav Šešelj, t'i kthejnë shpinën dhe t'i përdor Rusia. E keni parë që në Serbi është forcuar ndikimi rus, i lidhur me grupet radikale. Fajin që ato kanë marrë kaq shumë rëndësi e ka mbi të gjitha qeveria e Serbisë, sepse ka bashkëpunuar qartazi me ta. Në dritën e fakteve, gazetarët kanë hedhur hije të shumta dyshimi, të cilat ministri i brendshëm Aleksandar Vulin u përpoq t'i shuaj, duke deklaruar se operacionet kishin zbuluar një tentativë për të vrarë presidentin Aleksandar Vučić. Por Belivuk gjatë gjykimit të tij, jo vetëm ka shprehur se nuk ka lidhje me një projekt të tillë, por theksoi se për disa vjet ka punuar në urdhrat e shtetit të Serbisë dhe vetë presidentit Aleksandar Vučić. E në fakt Vučić vjen nga një parti e tillë, nga Partia Radikale. Ka një eksperiencë si ministër informacioni në vitet 98-2000 dhe e njeh shumë mirë funksionalitetin dhe punët që kryejnë këto grupe. Jo më kot, në deklaratat që bën xhiron e mediave europiane, Veliko Belivuk ka renditur edhe një sër aksionesh, të cilat janë realizuar prej grupit të tij me kërkesë të autoriteteve zyrtare dhe vetë Aleksandar Vučić, me të cilin sipas tij nuk kanë munguar asnjëherë kontaktet. Sigurisht deklarimet e këtij personazhi të zhytur thellë në botën e krimit as nuk janë hetuar dhe vështirë se do të hetohen ndonjëherë plotësisht. Por në përfundim një fakt mbetet i sigurt. Lidhja e nisur në mesin e viteve 80 mes pushtetit në Serbi dhe grupeve radikale nuk është shkëputur asnjëherë. Ato janë pjesëmarrëse në të gjitha situatat e krijuara, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Malë të Zi. Dhe faktet tregojnë se pas tyre qëndron shteti serb. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.